Ata janë shqiptar, shqiptar si ne, shqiptar si ata nga Korça, nga Saranda, nga Vlora, Shkodra e Kuksi, shqiptar si ai nga Tetova, Gostivari, Prishtina dhe Ulqini. Por ndryshe nga gjithë shqiptarët që përmendëm, ata luftojnë për mbijetesë dhe bëjnë këtë luftë thuajse të vetëm, prej dekadash madje. E kemi fjalën për shqiptarët e Luginës së Preshevës, një popullsi e strukur në një territor të tyre ndër histori, por që i duhet që identitetin kombëtar ta ruajnë me shpirt ndërdhëm për shkak të një agresioni të pashëmbull. Një agresion që për fat keq i orientuar në mënyra të ndryshme, ja ka ndalë mban të tkur hapësirën shqiptarofolse në Luginë. Me të vëgjë është rasti tipik për cilin po flasim. 6000 shqiptarë ishin të regjistruar përpara luftës 2 dekada më parë. Tani më janë vetëm 300 të regjistruar. Një asimilim thuajse total. Mision i kompletuar nga autoritetet serbe. Gjë të cilën nuk e kanë dalë ta bëjnë të paktën me Bujanocin, ku aktualisht popullësia është e përbërë nga 75% shqiptar dhe Preshevë me 96%. Por le të ndalemi pak tek mekanizmat e përdorur për t'i lidhur, mërzitur, raskapitur, denigruar dhe trajtuar si t'huaj në tokën e tyre shqiptarët e Serbisë. Ekonomia është faktori i parë dhe shumë i rëndësishëm. Mira shqiptarë të Luginës në pamundësi për të ndërtuar të ardhmen e tyre në këto troje, kanë zgjedhur të largohen prej shumë e shumë vitesh në vendet e BE-s dhe jo vetëm. Largimi i të rinjve, forcës më vitale që zhvillon shoqërinë, forcon identitetin kombëtar dhe mban atë një zë të gjallë përballë çdo lloj agresioni, ishte një goditje e madhe për komunat shqiptare në Luginë. Ato që kanë mbetur sot në Luginë, hasen me probleme të mëdha socioekonomike, me mundësi të pakta punësimi, ndërsa bizneset e kanë të vështirë të gjejnë veten në një klim të ashpër dhe jo dashamirëse. Faktori i dytë determinant për t'ia nxjerrë jetën shqiptarëve të Luginës është pasivizimi i adresave. U bë tashmë më shumë se 10 vite që përmes kleçkave ligjore të ndërtuara ENKA-s për këtë qëllim, autoritetet serbe ja kanë dalë për fat keq duke nisur nga Medvegja të vendosin në jetë politikën e pasivizimit të adresave të shqiptarëve, e cila synon të tkurë në aspektin demografik dhe gjeografik hapësirën shqiptare në Luginë. Një alarm që ka nevojë të dëgjohet nga shtetet ambë, ndryshe pasojat mund të jenë edhe më të rënda. Po aq të rënda sa ka qenë ndër vite e sa vazhdon të jetë mungesa e përdorimit të simboleve kombëtare. Serbia është rast unikal në Ballkan po e po, por edhe më gjerë për faktin se nuk i lejon pakicave kombëtare, mes tyre dhe shqiptarëve, që të përdorin simbolet kombëtare. Po flasim për simbolet kombëtare. Imagjinoni pastaj se çfarë ndodh me të drejtat e tyre për të përfaqësuar në institucione qendrore dhe lokale. Ironia e fatit është që Beogradi zyrtar është mersisht i ndjeshëm kur jucënohet minimumi i të drejtave serbëve të veriut të Kosovës apo atyre në Bosnjë. Ama reciprocitet për shqiptarët e Luginës nuk ka. Mjafton vetëm të kujtojmë se si çdo 28 nëntor gjobiten ata që ngrenë flamurin kombëtar në zyra dhe institucione lokale në Medvegj, Bujanos dhe Preshevë, për të kuptuar kështu thelbin e problemit. Mirë po, gjithçka thamë e përmendëm më lartë, kanë me vete edhe mokatin më të madh të shteteve ambë, Shqipëria dhe Kosova kundrejt Luginës. Nëse Kosova është republikë relativisht e re dhe me shumë hallë mbi kurriz, kjo gjë nuk mund thuhet për Tiranën zyrtare. Është e çuditshme, madje në kufijtë e lemeritjes, pa aftësia apo mungesa e vullnetit, quajini si të doni, e Shqipërisë për të qenë mbështetëse, zë i fortë shqiptarëve të Luginës për çdo shqetësim që ata kanë. Tirana zyrtare, shteti i tyre am, e ka një detyrim kushtetues të kujdeset në detaj, hap pas hapi për të mbrojtur identitetin kombëtar të bashkëdhetarëve tan, kudo ndodhen, veçanërisht kur ata keq trajtohen dhe përbuzen. Mirë po kjo nuk i ka bërë askujt përshtypje këtej kufirit në kaq shumë vite. Në shumicën e kohës, propaganda e në rastin më të mirë ndonjë vizitë atje, mes shqiptarëve halle plotë të Luginës, thjesht për të ngrohur për pak orë zemrat krenare të atyre trojeve, asgjë më shumë se kaq. Ata ndërkohë flasin shqip, mendojnë e punojnë shqip, gëzojnë shqip, duke u lutur gjithashtu në shqip për një të ardhmë ndryshe, ku përkundër fatave që prodhon historia, të jetojnë si të barabartë mes të barabartëve në tokën e tyre.